Thank you, Minister. Kosova dhe Izraeli kanë zyrtarizuar sot njohjen reciproke. Në një videokonferencë për shkak të pandemisë, dy vendet nuk vonuan asnjë ditë zotimin që ndërmorën me ndërmjetësimin e ish-presidentit Donald Trump. Për herë të parë, vendet kanë vendosur marrëdhënie diplomatike përmes nënshkrimit të memorandumeve të bashkëpunimit mes ministrive të jashtme për konsultime politike dhe për bashkëpunim zhvillimor. Marrëveshja e njohjes së Kosovës nga Izraeli u nënshkrua nga ministria e punëve të jashtme të Kosovës, Meliza Haradinaj Stubla, dhe homologu i saj hebre, Gabriel Ashkenazi. Pas nënshkrimit, të dy zyrtarët mirëpritën këtë bashkëpunim dhe theksuan se së shpejti do të hapen ambasadat respektive. Njohja e ndërsjell mes Kosovës dhe Izraelit erdhi si rezultat i marrëveshjes së arritur shtatorin e vitit të kaluar në shtëpinë e Bardhë. Ky zhvillim është përshëndetur nga ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani, si dhe shumë politikanë të tjerë të Kosovës. Ndërsa kryeministri në detyrë Abdulla Hoti, që mori pjesë në negociatat në shtëpinë e Bardhë, tha se kjo është një ditë historike. Lehaj. Lehaj. Zuar. Zuar.